Një atentat mes natën e 4 korrikut i mori jetën një 29-vjeçari në Larush këtë Krujës, ndërsa u plagosën dy nipërit e tij të moshave 13 dhe 10 vjeç. Objektivi i atentatit ka qenë Gentian Betja, baba i fëmijëve të plagosur, por ai u ka shpëtuar plumbave që lanë të vrarë kunatin e tij Ramazan Sino. Njëri nga të miturit është në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë. Autorët hapën zjarr me breshërit drejt oborrit të banesës së Gentian Betjas, ku ai gjendej me fëmijët e tij dhe kunatin. Menjëherë pas ngjarjes së rënd, policia mbërriti në Larushk dhe ngriti posto bloqe për të kapur autorët. Këta të fundit u larguan me një makinë e cila rezulton të jetë e vjedhur dhe që u gjet më pas nga policia e shkrumbuar në fshatin Tapiz. Brenda makinës Volkswagen u gjetën 3 Kalashnikov. Ndërkohë, efektivët e policisë ushtruan kontrole në tre banesa si dhe shoqëruan tre persona që mund të kenë DNA për ngjarjen. Kjo nuk është hera e parë që Gentian Betja si bëhet atentat. Në vitin 2022, ndaj tij u qelluan me breshëri Kalashnikovit teksa lëviste me makinë në zonën e Niklës, i shoqëruar nga Klodian Stafuka. Në atë kohë, Betja shpëtoi me disa plagë të lehta. Ndërkohë, më herët në vitin 2016, aty u vendos eksploziv në makinë, por dhe atëherë shpëtoi pa lëndime serioze. Gentian Betja rezulton person me precedent penal të mëparshëm në fushën e veprave penale kundër personit dhe pronës, si dhe i arrestuar me arsenal armësh në banesë. Ai është hetuar edhe për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj, pasi u dyshua bashkë me Enver Stafukën si një nga autorët e vjedhjes së makinës, nga e cila u qellua për vdekje Lamaj në shkurt të vitit 2013.